Predyvitesh në media ka vetëm një debat, PD, disa të paguar nga Berisha, disa se nuk e sulmojnë do të Ramën, janë sulur PD-s që ta bëjnë copa-copa, jo nga jashtë, por nga brenda saj. Ndërsa pushteti korruptuar i Ramës vazhdon i qetë, deputetët kanë hallin si do siguroj një karrige pas 2 vjetësh, apo do kapin do një dorë lekësh për të sulmuar Lulzim Bashën. Absurdi arriti kulmin këto ditë. Heshtja për arrestimin e Dakos ishte e pakonceptueshme në grupin e deputetëve të PD-s. Nga Foltorja nuk ishte pritshmëri pasi Vangjush Dako ishte aleat i Berishës në zgjedhjet e 6 marsit. Kishte arsye, ai si Berisha ishin të dy non grata. Dako i kishte hakmarrje ndaj Bashës, i cili e bëri të njohur ndërkombëtarisht si të lidhur me krimin dhe që manipulonte zgjedhjet. Në këtë situatë, arrestimi i Dakos, një grup deputetësh të PD-s, për çudi nisën një lëvizje kundër partisë në vend të zhvilloni një betejë kundër Ramës. Më pas ndodhi skandali gjitësi, të gjithë prisnin të gumëzhinin mediat nga zërat e inatosur opozitar, por jo. Sërish studio më studio, duke ju përgjuruar gazetarëve të cilët deri më sot asnjë përgjigje nuk u kthenin kur i ftonin emisione, gëluan sikur kishin një mision gjithçka kundër PD. Njësoj si më 14 maj, pa menduar më pas një sjellje skandaloze të Ramës në raport me Kosovën, por për këtë më mirë të mos flasim se asa kuptojnë. Kjo është pjesa e dukshme, ajo që ndodhi larg vëmendjes së medias është sa tragjike, aq dhe komike. Brenda Foltorës ka nisur lufta, kush do t'i zërë vendin Berishës? Në tavolina, rëndom dëgjon Berisha se ka të gjatë, ndërsa vijojnë intrigat se si do t'a marrin atë pjesë parti. Janë aq të ulët sa i urojnë njeriu edhe vdekjen për t'i zënë vendin. Nga njëra anë, Belindi, i cili duket se e ka më mirë me oligarkët të njëjtë që po kërkojnë të kapin dhe PD-n zyrtare, u ka prishur punë rezultati katastrofik në Tiranë, dhe fakti se ai nuk ka mbështetje as te ndërkombëtarët për shkak se i mashtroi, kur u rreshtua në krah të Berishës, por as te strukturat pasi tashmë s'ka asnjë funksion. Një sy oligarkët e kanë edhe te Saljani. Ky ka dhe mbështetjen e Metës dhe Gatonin Gjekmarkajt, i cili vazhdon të mbaj postin e nënkryetarit dhe pse dhadori heqi nga nënkryetari i PD-s, si dhe të Ferdinand Xhaferit. Planet po ecin mirë derisa mësoi se atë që se bëri dot ai, Berisha, ja ka ngarkuar aktualisht Gazmen Bardhit, kali i Trojës brenda PD-s, por shpejt e kuptoi se oferta për Bardhin ishte posti kryeministrit, posti kryetarit pas Berishës i takonte atij. Pra oligarkia ka projektuar dyshen Saljani Bardhi për të qeshur e për të qarë. Jo Basha e Berisha, por Saljani dhe Bardhi, tashmë të kënaqur të dy me postet imagjinare, kanë nxjerrë në skenë deputetë të cilëve në 2 vjet nuk ua kemi dëgjuar zërin, po i lançojnë emrat e tyre studio më studio me qëllimin të sulmojnë Bashën dhe të urojnë të ndodhë diçka Berishës. Larg qoftë. Berisha, arkitekti politikës mbi baltën e vdekjen, është ideatori i këtij projekti, sepse atij intereson vetëm shkatërimi i PD dhe logo t'i shkojë atij. Po kjo situatë ka prishur balancat në Foltore, ku të gjithë duan të jenë kryetar, ndërsa në PD, kryengritja në pallat dështoi me turp. Prandaj çdo ditë Sali Berisha kujdeset që të deklarojë se ose ai do të jetë kryetar dhe kryeministër, ose Foltorja vdes bashkë me të. Derisa mjeranët e paguajnë që ushqehen me përradhat e Bardhit dhe Saljanit, apo joshen me ndonjë karrige në komisionet parlamentare, të kuptojnë se kjo ishte loja e Saliut. Këta do të vazhdojnë të këndojnë si gjelin në majtë të pleut, studio më studio televizive.